Kërkojmë asgjë më shumë se të përmbushim ato që na kërkon Evropa. Duam shtetin e ligjit, të ngrem institucionet e sigurta dhe të votojmë të lirë. E paralajmëruara proteste 21 shkurtit, ashtu si herën e parë është nisur peselisë e Partisë Demokratike për të grupuar në sheshin Skënderbej. Në shpirt kemi Skënderbeu, por kemi dhe në interesën. Ndaj dhe ne, do të bëjmë vizjat më paqësore. E duam Shqiprinë. E duam të paprekur, e duam të zhvilloj, duam të ndërtojmë institucionet, duam të bëhemi si tjerët, të nderuar dhe respektuar diplomat. Ne, me lëvizjet tonë paqësore, nuk kërkojmë asgjë tjetër, veç se kërkojmë të vendosim në Shqipëri ato vlera që kanë bërë vendet tuaja të jenë të begata dhe zhvilluara. Ikë sepse po e zgjate shumë, s'do të t'japë njeri përveç Mugabes azil politik. Sot ke marrë azil politik tek Mojsiu, po nesër Mojsiu nuk jetë. Kërkoj besën tuaj që kjo protestë të jetë thellësisht paqësore, u ka thënë Berisha protestuesve pasi kanë folur oratorët e partive opozitare dhe përfaqësuesve të shoqërisë civile. Nuk mund të pranoj që të qeverisëm nga një kryeministër i cili e sheh Shqipërinë si një qifik dhe vetë e shkthyer në një qifigar të vogël. Vetëm zgjedhje të lira dhe besoj që në këtë qëllim tonin nuk mund të ndalë kush. Ne duam atë që ka gjithë bota perëndimore. Të jemi njerëz të lirë në gjykimet tona dhe të votojmë të ardhmen, të votojmë opozitën, të votojmë shqiptarët me zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Liderët e opozitës përsëritën akuzat e mëparshme të ngritura kundër qeverisë për instalimin e një sistemi kleptokracie në vend, vështirësimin e kushteve të jetesës për shqiptarët nëpërmjet rritjes së çmimit të energjisë, telefonisë dhe shpërdorimit në detyrë. Vazdojnë drejt sheshit Nën Tereza, propozon lideri, dhe një grup deputetësh kanë drejtuar turmën duke u përballur vetë të parë të policinë shumë në numër. Protestuesit më pas kanë kaluar përpara kryeministrisë pa u ndalur shumë, dhe një korridor demokratësh me shirit blu në krah nuk kanë lejuar asnjë protestues të ngjitet qoftë edhe në trotuar. Lideri Berisha i ka pritur tek sheshi Nën Tereza dhe me një megafon ka improvisuar një tjetër fjalim. Ta përfundojmë aty ku e nisëm, u është drejtuar ai protestuesve tek sheshi Skënderbej dhe më pas të shpërndahemi qetësisht.